hodhi foshnjën e saj në lumë, gjykata dënon me 22 vite burg Oriana Gremin. Një vit pas krimit të rëndë, gjykata e shkodrës ka vendosur të dënoj me 22 vite burgim Oriana Gremin, gruan e cila në muajnë janartë të vitit të kaluar, hodhi foshnjën e saj në lumin kirë. Në salën e gjyqit, 32 vjeqarja shpreu pëndes të thellë për krimin e kryer, dhe kërkoj më shirë nga trupa gjykuese. Këta të fundit e shpalën të faishme për akuzën e vrasjes të miturit. Ndjarë e rënd që të rënditi opinionin publikus, bulua 5 dit pasin në nëre kishtë e siel në jetë foshnjen. Gremi ka shkuar në spitalin e Shkodrës ku dhe ka sjell në jetë foshnjën e gjinisë mashkull. Nëna e ka regjistruar pa atë si djalin si dhe mtutje ka kryer procedurat për përfitimin e bonusit të lindjes. Në spital ajo fillimisht ka kërkuar të kryej procedurat për birësimin e foshnjës, por më pas ka ndëruar mendje dhe ka dalë prej spitalit së bashku me djalin. Pak përpara se të kryej aktin e rënd, gruaja ka folur me dy misionare të Kishës Katolike, të cilat e kanë takuar 32 vjeçaren dhe janë përballur me faktin se ajo nuk e kishte foshnjën. Kan qenë këto të fund fundit që kanë telefonuar policinë e cila më tutje ka zbardhur krimin. Kur gremi ka dal nga spitali, ajo i është drejtuar shtëpis në fshatin Golem. Rrugës për në shtëpi, 32 vjeqarja ka hedur foshnjen në lumë. Djali veç se 5 dit, u gjeti pa jetë brënda një qese jetë mbyllur me tel.